as alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu Allahu në fërëndrejmë salavatet dhe selamet për nga meris Allahum alaikum së më Selam i qëjmë se cilit njeri që ka zemrën e pasër, zemrën e barëth cilën zemrë ka vend për këtë botën zemrë e madhe që s'ka kufi. fi Selamet e Allahu t'ja qëjmë atyre njerëzve që i merë mali për familjen e vetë, për akraban e vetë, për familjen e ngusht e vetë, sepse edhe kjo Ramazan, edhe kjo Bajram, e takoj atë në gurbet, lark familjes, lark farefisit, lark akrabave, lark vatanit, lark qashis, lark rrugve të lagjeve të tia. Edhe tani, a e bënë Bajramin, po me malt, malt, për të afërmit e ti. Selam i qojmë këtë atyre njëzë që kanë andra, andra të mëdhaja, mirë për po përshka këtë rëthanave dhe kushtëve në të të nëgjindimi në si umet, është shumë fështirë që ato andra të në realitet. Jo në kohë kur s'ka më mrekulli, s'ka më gjizë. Edhe ngerin të andra, thua i se janë të pa mund shmetralizon, edhe pse shpresa Allah është e madhe. Salame u qëjmë të gjithë atyve njerëzve që edhe pse na kemi pritë se ata dujen në bështetë si tonë, në dimë si tonë, për krahe si tonë, përdomin matë madhë për atyre kemi përjetu, ose pse na kanë dashët e skanë ditë të silen me ne, ose pse na kena mendu mirë për ta, ata s'kanë qenë të këtilë. Pra salame u qëjmë loj loj njerëzve në këtë bajramë, të gjithva atyre salamet e Allahot ja përsojmë, për të regu solidaritet me ata që i kemi në gurbet, për me të regu mërzin e atyre që i kemi në gurbet, dhe mungesën e tyre kene këtu që na nuk i kemi në dhe, nuk i kemi në vatanin ton. Pra Bajrami bot i plot, edhe bot të i masë i kanëshëm, atër kur të gjithë familja janë në sofrën e Bajromit janë në përqafimin e një tjetërit gjatë urimeve të bajramit. Janë rësht në gjithë njëri me tjetërit në rështat e namazit të bajramit. Janë që fmit e familjes i njohin, sepse i shohin shpesh, e jo tjenë të rralë që këtë vinë fmit e familjes mos të i njohin ata. Pra, selame të shumë për gjithë ata meqë e dashamir, familjar, që i kemi në ngurbet E, që janë larkë për neve, naemi larkë për tëre, këtë kjo, që me jadhanë shien e plotë të bajramit dhe festave, duke mundu që spaku për bajram të jemi gjithë bashkë në atë adrej, në rejthin e këture gjamijave, bukura, minareve, të kanëshme, e zaneve, të lezeqme, atmosferës te ima ose mahnit të bajramit qëra që nuk mund të gjeshë lark vatanit. Nuk mund të gjesh lark tonave, tokave tona shqiptare, ku islami e ka vendin e vet, e ka peshën e vet, e ka rëndësinë e vet, e ka lezetin e vet, e ka kënaqësinë e vet. Allahu na shtoft mirat. Allahu i gëzoft besimtarët kudo që janë. Ata vëllazër me që dashamirë që kemi gurbet, Allahu aletof situatën e nëjësilt shpeshe më shpeshe, edhe komunikimi tjetë me i, i shpeshët, njifemi me zveti, duhemi me zveti, dhe të ndihmojmë njëri tjetën sinqerisht e para në fushën e besimit, pastaj edhe gjithë fushat tjera. Selam për gjithë atë allazni që kemi larkë, zotish përlejku, selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.